Përshëndetje gjithë juvesh. Kuçezi. Okej, çfarë? Ne jam performanca live emisorit këtu spontane. I kum bujnë ata 18 kruga. I ke bu, i ke bu. Ata që m'kan snap mujnë me po, so... So shumë energjik ka qenë visori sot. Po, do të vazhdoj të jem energjik, së bashku bashkë me ty edhe me Lorën sot. Në këtë djele, pranë një festë shumë të madhe për shqiptarët. Gjithashtu jemi mundu që këtë festë ta përshtatim si zakonisht edhe me Misafir, ty e patë edhe pjesën e parë bashkë me Medan dhe këngë në të njëjtën ku jeni duke i dëgju që përkojnë me festën. E këtu kësha pas dëshirë që të kretë juve me uru festën në 28 në torit. Edhe mesajë i maj mirë është me qenë të bashkum, ashtu si që kemi qenë dhe risat, e pse ju edhe më shumë. Një qëllim. Apo më shumë, vesë se me arritë, sa më vërpara. Definitivisht, po. Unë e mundu sa të me i përshtatë festës, në fakt Lia së të është mundu, edhe ja ka dalë shumë mirë, po visari të shka sotë. Edhe unë, kjo ku që ka qenë. E tu ka shlyë, po, e ndryshu më gjyrën, e kesh një mundësi me ndryshu më gjyrën, po si do të qovë, branda një mi kuqezek, shto. Po. Si shqiponja të vërteta. Mirë. Ka ndalë shumë kong për plët vite me radhë ju me Shqiponjën, jo që një përkasi 28 në torit, e besa një e tilë pritet medalje dhe sot, po së tom një se duke që jonë edhe ma tepër, po e di që një është paralajmru kogja shumë ko ma herët. Po ka rase kur edhe këmëtarë së po paralajmrujnë, po në surprizojnë, kështë që të shumë që apëndohet dherim fund mramit, e bile edhe nesër, sepse nesër në nërmenja që ku me pas akoma më shumë prurje prej këngëtarëve tonë. Mirë! Nesër, unë kisha pasif me juftu të gjithë juve në sheshe 21, me u knajtë bashkë për muzikë live të Burakut dhe grupit Fama. Ndryshe qunat e qefet, qyshe dhe... Qunat e qefet, po, këtë epitet e kanë marë, se unë shumë pozitiv edhe në do t'jemi aty, kështu që pse ju edhe ju jeni mëset mirë se ardhur, sheshe 21, po ma mërmandja që genemi kalu mirë. Pa tjetër, të regulloj këto. Kama kështu, okej. Skenografinë, a është adiku, a e ki sa adik mirë? Sa dhe? Se duhet mja përmana, në dhe sot. Arjan mirë, apo? Okej, për pas 28 në tori, të kemi pas edhe një ndaj tjetër gjatë kësa jove. Prapë edhe në atë ndaj ka qenë Buraku bashkë me grupin Fama, po ka qenë një natë mrekullushme. Përveç ti, kanë performu dhe këngëtarë tjerë, po pak ma vonë, kur filloj ne ndaja veç me bo akoma me private. Gjetë që ashtu të kur nëzihet, janë njësirë edhe këta tjetër. Nëzihet, në tani s'din më nëllë, po ku që nëzihet në qaj, a? Valaj. Po okej, jënë krejtë shumë të mirë, qaj më rëndësi. Shtu që ja vlenë me po, ka qenë në zonë, kjo mbrame organizu me ndryshe, Thank You USA këtë vetë erdi pak më ndryshe, me ata cilë kam performu për publikën shqiptarë, që ndoshta do të vazhdojnë edhe në vitet vazhdojnë, ma mërë mendja që po, në organizime ndryshme. Ka plët 15 vite, mos më te, për që duke 16 tashmë veç janë shënu, që Radio Televizionin se një në bashkëpunim me Iliria organizojnë koncertin Thank You USA. Është bu një tradit kjo që të mbahet në sheshin nën Tereza, mirë po vjetë është bu një farloj për mbyllje e këti koncerti ku gjithë njerës kam pas mundësi me dojlë edhe me i takun dështa përso ofër me kritë këngëtarët e tëne besa dhe këngëtarët kam pas mundësi me prietua ndjenjen para në publiku, në sheshet e Prishtines. Me dojë, para në publiku, është ma, definitivisht po. Shqo që ja vlenë. Ka qenë një organizimi bugur, shpesoj të vazhdoj edhe në vidin të vazhdojnë, pëse jo, të shojmë natën e zonës. Po, e disë ti e knasë shumë. Jemi knasë, jo, jemi knasë gjithë, edhe ti e knasë. Edhe unë e knasë. Edhe labë edhe gjithë, këngëtarë që kanë qenë atë. Kush ka qenë, që ka ndodhë, të shojmë në historia. Në vazhdën e organizimeve të falëndërimeve ndaj shtetit Amerikan, në bashkëpunim me Televizionin 21 dhe Universitetin Bretëror i Liria, Thank You USA për vitin e 19 organizoi diçka të tillë. Vitet e kaluara gjithçka ishte ndryshe, këngëtarët ishin afër publikut në sheshet e Prishtinës për të festuar bashkë me ta. Por kësaj radhe, organizatorët menduan diçka tjetër, duke i bërë këngëtarët bashkë për të festuar me njëri tjetrin, e disa prej tyre edhe për të performuar. Organizimi kësaj here u mbajt në ambientin e diskotekës Zonë, ku të pranishmit festuan në ritmin e DJ Dex dhe grupit Fama. Kësaj radhe,
shkafe me Lapin, Lapi me krejt personelin e vet dhe me televizionin 21 e kanë bo organizimin pak më ndryshe. Vjetve tjera e bëjken 6 ku në mbjet këkrejt e straten, kurse këtë her që e ka bo këtu në klap edhe normal na si këngëtar na që kemi marë pjesë edhe sonë të nga ka thirë Lapi edhe krejti falimderojme Amerikës, falimderit Amerika. Mi mrava, mësafir të ndëruar, mirë se erdhët këtu në Zone Club. Wow! Falimderit shumë, onë e marë pjesë çdo vjetë për festën, për ditën e Amerikës. Në që edhe sonte s'kana me kënu, po sonte veç kënë ardhë me bo qefë, edhe me pi, me bo qefë, kështë që uri me kejtëve. Përshëndetje, edhe pse sonte kemi ardhur për të festuar vetëm për qefë, nuk do këndojmë si zakonisht që ka qenë tradit për Thank You America. Për sëri është një emocion i veçantë, sepse edhe pse nuk këndojmë, neve prap jemi së bashko, jemi bashkë me Amerikën, pa diskutim. Kështu që, me qënë se jemi plot, kolegë, shokë, shokë, do knaqemi së bashkë me 21-shin pa tjetër. Për që? E vetëme që kemi performu sotë. O, për... Përndirët. Për mua është kënaqësi që sonte pikërisht unë edhe shokët e mi do të performojmë, jemi protagonistët kryesor, po jo vetëm unë, sonte ka edhe shumë kolegë tjerë dhe falenderojmë Lapin që na ka mbledhë sonte. Po saroj me të thënë që ne edhe më herët kemi qenë pjesë e këtij formati Thank You USA, me së shmojtë në forma tjera, prandaj është kënaqësi për neve që sonte jemi këtu. Vjeshtria e dikuj që e bën një nej është për qdo vit të ndryshën, edhe se me bën njejt për qdo vit stukët më dhe interesant. Kështë sot, sonde po më duket më interesant më mirë që është më ndryshën. Po nuk të bëdojnë që s'ka pas tjetë mirë, që s'ka pas të zet edhe erave tjera. Qa më bëdo ma shumë për sonde, njëri dash Okej, what's up, unë jam Ziggy. Jam për jetë parë këtu, s'ku morën pjesë asë njerë. Po më vjenë mirë që jam të morën pjesë me ekipën të jam këtu. Murtita,